Përshëndetje, miqtë të nderuar, si që e dini, sot besimtarët muslimanë festojnë dhe festojnë ditën e Kurban Bajramit. Në këtë ditë të gjithë besimtarët muslimanë anë botë në botës përkujtojnë dhe festojnë vullnetin dhe bindjen e Abrahamit kur Zoti i kërkoj ati që a i të sakrifikon të birin e ti. Mirë po si që dim, në fund, Abrahami në fakt nuk e sakrifikoj i birin e ti, për shak se Perëndia siguroi një qenj që Abrahami të sakrifikon të në vend të birit e ti. Ky ishte një urdhër vërtet shumë i rëndë, shumë i vështirë për Abrahamin. Perëndia i kërkoi Abrahamit që ai ta sakrifikonte të birin që ai vërtet e dënte, edhe që Perëndia përmes këtij biri i kishte premtuar Abrahamit se ai do të ketë shumë pasardhës. Kështu që ishte vërtet një urdhër i vështirë, mirë po Abrahami i u bind Perëndis duke e ditur se Perëndia do të bënte diçka, do të bënte një zgjidhje lidhur me këtë. Mirë, po pyetja është se pse Perëndia i kërkoi Abrahamit që ta bëjë një gjë të tillë. Dhe përgjigjja është se po kjo ishte një test për Abrahamin, për besimin e Abrahamit, por kjo në fakt është shumë më shumë se sa vetëm një test për Abrahamin. Përmes kësaj ngjarje Perëndia na tregon se një ditë ai, ashtu siç Abrahami u kërkua që ai ta sakrifikonte birin e tij, Perëndia do ta sakrifikoj birin e tij për në vend të njerëzve, për shlyerjen e mëkateve të njerëzve. Perëndia do ta bënte të njëjtën gjë me birin e tij që ai e dën. Ai do ta jepte birin e tij të vetëm lindur si sakrificë apo si kurban për shlyerjen e mëkateve, shlyerjen e mëkateve tona. Kështu që ajo që do të bëj sot këtu në këtë video është të bëj disa krahasime dhe të shohim disa ngjashmëri ndërmjet këtyre dy ngjarjeve. Së pari tek Zanafila 22:2, shiqoni çka na thuhet. Dhe Perëndia i tha Abrahamit: Merre tani birin tënd të vetëm, atë që ti do, Isakun, shkoj në vendin e Moriave dhe sakrifikoje në njën nga malet që të tregoj. Dhe të merre birin tënd që ti e do. Në Dhjatën e Re, tek Ungjilli i Gjonit, kapitulli 3, vargu 16, është një varg shumë i mirë njohur, aty na thuhet që Perëndia, sepse Perëndia e deshti aq botën sa që ai edhe birin e tij të vetëm lindurin që kushdo që beson në të mos humbas por të ketë jetën e përjetshme, ashtu siç Abrahami pra u kërkua që ta jepte birin e tij që ai vërtet e donte, Perëndia edhe birin e tij që ai e dënte për mëkatet tona. Kur Jezusi u pagëzua, siç e dimë tek Ungjilli i Markut kapitulli 1, vargu 19, sapo ai doli nga uji, vetë Perëndia foli nga qielli dhe tha: dhe një zë erdhi nga qielli, ti je biri im i dashur, në të cilin jam kënaqur. Për këtë shohim që Jezusi ishte biri i dashur i Perëndisë që u sakrifikua për mëkatet tona. Më tutje tek Zanafila kapitulli 22 vargu 6, aty na thuhet: kështu Abrahami mori drut e sakrificës dhe i ngarkoi mbi Isakun birin e tij. Pra ishte vet Isaku që i barti drut mbi supët e tij dhe eci drejt malit ku ai do të sakrifikohej dhe ku do të digjej. Tek Gjoni 19, Ungjilli i Gjonit, kapitulli 19, vargu 16-17, shiqoni çka na thonë. Atëherë ai Pilati u adhurzoi Jezusin që të kryqëzohej, dhe ata e morën Jezusin dhe e quan tutje, dhe ai duke mbartur kryqin e tij u nis drejt vendit që quhej Kafka, që në hebrejisht quhet Golgota. Pra e njëjta ide edhe këtu, ashtu siç Isaku i barti drut mbi supët e tij, drut në të cilat ai do të digjej si sakrificë, kështu në të njëjtën mënyrë Jezusi e mbarti kryqin e tij dhe unë gjithë në malë ku a i do të kryzoj. Me vënë, kur Abrahami dhe Isaku arritën atje në malë, dini që ka ndodhë, që një që ka Zanafila 22:9-12 në thotë: kështu arritën në vendin që Perëndia i kishte treguar, dhe atje Abrahami dërtoj altarin dhe sistemoj i drut, pastaj i lidi Isakun, birën i ti dhe e vendosin bi altar si për druve. Pastaj Abrahami shtri u dorën dhe mori thikën për të vrarë të birin, por angjëlli i Zotit e thirrën nga qielli dhe tha: Abraham, Abraham, ai u përgjigj: ja ku jam. Angjëlli tha: mos e zgjat dorën kundër djalit dhe mos i bëj asnjë të keqe. Dhe vargu 13-14, atëherë Abrahami ngriti sytë dhe shikoi dhe ja prapa ti një dash i zën për brirësh në një kaqube. Kështu Abrahami shkoi, mori dashën e tij dhe e ofroi si sakrificë në vend të birit. Dhe Abrahami e quajti këtë vend Jehova Jireh, që do të thotë Perëndia siguron.
Pra shohim këtë se në mënyrë të mrekullueshme Perëndia siguron sakrificën e duhur, një dash, një qengj në vend të Isakut dhe e shpëton jetën e Isakut. Në të njëjtën mënyrë, Perëndia në mënyrë të mrekullueshme nga virgjëresha siç e dim, e sjell Krishtin në botë në mënyrë që ai të vdes si qengj, të sakrifikohet si qengj në vend të njerëzve mëkatarë. Në fakt Bibla në shumë raste e quan Krishtin qengji i Perëndis. Për shembull Gjon Pagëzori apo siç njihet nga muslimanët Jahja tek Ungjilli i Gjonit kapitullin e vargu 29, që çon çka thotë: "Të nesër me Gjoni e pa Jezusin që po vente drejt ti dhe tha: Ja qengji i Perëndis që heq mëkatin e botës." Po sa po ta shef Gjon Pagëzori Jezusin duke ardhur, thotë: "Ja qengji i Perëndis që heq mëkatin e botës." Më vonë të njëjtin kapitull, vargu 35 dhe 36, thotë: "Të nesër me Gjoni arrinte përsëri atje me dy nga të shepët e vet, dhe duke i ngulur syt mbi Jezusin që po kalon të tha: Ja qengji i Perëndis." Po Gjoni apo Jahja, siç e njihni në Islam, e dallon, e shef Jezusin dhe e kupton se ai është qengji i Perëndis që heq mëkatin e botës. Letra 1 e Pjetrit kapitulli 1 vargu 18 deri 19, duke e ditur Pjetër, duke i folë besimtarëve këto, duke ditur se jo me anë gjëra shqiprishin si argjendi ose ari, jeni shpënguar nga mënyra e kod e të jetuarit, të trashëguar nga etrit, por nga gjaku i qmuar i Krishtit si të qengjit të patëmet dhe të panjull. Po Krishti ishte kjo qengji i Perëndis, i patëmet dhe i panjull që u sakrifikua për mëkatet tona. Krishti është ai qengji që Perëndia siguroi si sakrificë apo si kurban për shlyerjen e mëkateve tona. Perëndia që në fillim, do të thotë me Adamin edhe me Evën, e kishte bërë shumë të qartë se paga e mëkatit është vdekja. Nuk ka shlyerje të mëkateve pa vdekje, nuk ka shlyerje të mëkateve pa dërdhën e gjakut. E kjo është arsye sepse Perëndia e urdhëroi sistemin e sakrificave në tempull, ku ato ku bëheshin sakrifica kafshësh vazhdimisht. Vazhdimisht kishte dërdhë të gjakut për falin e mëkateve. Perëndia nuk i falte njerëzit thjesht për shkak se ata pendoheshin dhe kërkonin falje. Perëndia kërkonte dërdhën e gjakut në mënyrë që të falte, që mëkatet të falen. Mirë po, si që në thotë Biblia, me vënë këto sakrificat e kafshëve nuk e shlyenin mëkatin për gjithmonë, por ato vetëm e mbulonin atë përkohësisht. Do thotë, sistemi i sakrificave dhe tempulli ishte i përkohshëm, ndërsa Krishti, sakrifica e vërtet, është një sakrificë që një herë e për gjithmonë i shlyen mëkatin. Shënë shka Hebrejve 9:11-14, thotë: "Për Krishti që erdhi si kryeprift i të mirave që do të vijnë në të ardhmen, duke kaluar nëpër një tabernakull më të madh e më të përkryer, që s'është bërë me dorë, pra që nuk është i kësaj krijese, hyri një herë e përgjithmonë në shenjtore, jo me gjakun e cjepëve dhe të viçave, por me gjakun e vet, dhe fitoi një shpëtim të amshuar, sepse në qoftë se gjaku i demave dhe i cjepëve dhe hiri i një mëshirë i spërkatur mbi të ndotrit i shenjtrojnë, duke i pastruar në mesh aq më shumë gjaku i Krishtit, i cili me anë të frymës së shenjtë edhe vetën e tij të papërlyer nga asnjë faj ndaj Perëndis, do ta pastrojnë të gjegjet tuaj nga vepra të vdekura për të shërbyer Perëndis së gjallë." Por Krishti është qengji i përsosur i Perëndis, dhe ai duke e ofruar veten e tij si sakrificë i pastron nga mëkatet e tyre një herë e përgjithmonë të gjithë ata që besojnë, në të. Kështu që miq të dashur, miq të nderuar, nëse ju e festoni Kurban Bajramin pa e festuar, pa e parë se për shka kjo ishte simbol, pa parë që kjo ishte simbol për Krishtin që do të vinte sakrifica për ndërtuar, nëse ju e festoni këtë vetëm sikur pa e ndërlidhur me Krishtin, atëherë ju jeni duke e festuar thjesht bindjen e Abrahamit, por kjo nuk ju ndihmon juve as pak për ditën e gjykimit. Ajo çka ju ndihmon juve është se Krishti, ajo çka Abrahami dhe Isaku simbolizonin, kjo të ndihmon ty për gjithmonë, sepse ai të sjell me dërën e gjakut të pastron ty nga mëkatet e tua dhe të sjell një shpëtim të përjetshëm nga mëkatet dhe të pajtojnë ty me Perëndinë. Kështu që kjo është çka ne duhet të festojmë në këtë ditë. Ajo që ne do të festojmë është Krishti, qengji i Perëndis, që heq mëkatin e botës. Unë lutem që gjatë kësaj feste të mendoni pak për këtë gjëra dhe mos ta festoni thjesht si një përkujtim ndaj asaj se çka Abrahami bëri, si i cili ju bind Perëndis, për ta ndërlidhni sakrificën e Isakut me qengjin e vërtet që vjen dhe i çliron nga njerëzit, i çliron njerëzit nga mëkati me gjakun e tij. Kështu që lutem që Perëndia t'u hap syt dhe ta kuptoni se çka të vërtet është festa e kurbanit. Krishti është kurbani i vërtet që heq mëkatin e botës. Ju faleminderit, edhe Zoti ju bekoft.